Me këtë vajzë që mori ky im shoq i pari, e kishte i dashur i vllai. Oh, mori të dashurën e vllait. Unë në shtëpi, ajo vajti rrëmbevi tjetër. Dhe ta solli ty? Ah, po një ka u 4 ditë, erdhi vllai, më mori, kur edhe unë, kur më ndavi mua, edhe unë nuk e dinja vete si isha shtatzane. Oh, Ishte ai muaj që mua s'do më vinin me. E qartë, Ai e më qartë. E, edhe kur u shkova në babi, e një muaj, 2 muaj, shtatzane. Çfarë bëj unë tashi? Se fukarallëk, të mi dhe turp. Se ne jemi një çik mentalitet mbrapa. Çfarë bëra unë, vajta i dështova vetë fëminë. Oh, e hoqe. E hoqa fëminë, edhe ndenja koxha vite pastaj që su martova me. Jam veta unë pa fëminë djerë më sot.